هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا ثقتي إلا بالله وما توكلي ولا اعتمادي إلا على الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي المخطئة بتقوى الله عز وجل وأحثكم على طاعته واتباع نبيه محمد صلى الله تعالى عليه وسلم في أفعالكم وأحوالكم وأذكركم بقول الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم ويقول الله أيضا استعيذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه وقرة عيني في صلاتي صدق رسول الله فلندريمت ذلفدريمت تاكوين وتم الله تجل شانه كريوسي تجسيس sunduesit në ditën e gjukimit, vetëm atë e adhurojmë dhe vetëm prej ti ndihmë kërkojmë. Paqja, mëshira, begatit, mirësit Allahu Gjellëshanuhu, qofshin bi pengamberin e fundit, njeri unë moment dikim në historinë e njerëzimit, shpëtuesin e njerëzimit, pengamberin tonë të dashur e të respektuar, Muhammedin a.s., familjen e ti të pastërt, shokët e ti besnik, dhe mi të gjitha ata të cilët e ndoqen, e ndjekin, dhe vazhdojnë të ndjekin rrugën e shpëtimit, rrugën e gjennetit, rrugën e islamit, deri në ditën e kiametit. Të ndëruar vlezër, ne para dijave folëm për në lidhje me vlerën, rëndësin e namazit, folëm për mos falin e namazit, sepse kishim festën e madhe të muslimanve, pra datën më të rëndësishme historike Isra'n dhe Mirajin, dhe filluam të flasim për si duhet muslimani të përkushtohet dhe si duhet muslimani të jetë në namazin e tim. Folëm për para përgatitjet që duhet të i bëjmë prej kohës kur dalim prej xhamie, rrugës, sjellja jonë, kur hym në xhami, sjellja në xhami, dhe arritëm deri te respekti që duhet të kemi ndaj namazit, ose si duhet muslimani të jetë i përkushtuar ndaj namazit të tim. Të nderuar vlezër, nëse namazi është trupi, përkushtimi në namaz është e shpirti, që do thot që një njeri nëse nuk ka shpirt, ai me automatizëm nuk ka edhe vlerë. Edhe ai muslimani cili falën namaz, mirë po nuk është i përkushtuar në namazin e ti, nuk është i koncentruar dhe nuk është i kujdesshëm, ai në fakt edhe nuk ka falë namaz. Prandaj, për të pranuar një namaz të Allahu Gjeleshanuhu, dietarët thuan që duhet të i plotësoj tre kushte. E para është që ai i cili falën namaz duhet të jetë i koncentruar dhe duhet që mendja e ti të jetë ati, pra me mendje çka lexon. E dita është atë që e lexon edhe duhet ta mendoj, ta logjikoj, të jetë i koncentruar në atë që lexon dhe e treta është zemra duhet të jetë prezente dhe duhet të ndjej një çfarë frike ose një qfar mërzije sa a thu val, a i namaz është i pranuar të Allahu Gjeleshanu. Pra, mendja, koncentrim dhe vëmendje dhe analist të asaj që lexojmë edhe përkushtim i zemrës. Sa Allahu Gjeleshanu kur i përshkruar në Kuran se cilët janë besimtarët të vërtet, Allahu Gjeleshanu thot innama al-mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat kulubuhum. Besimtarë të vërtet janë ata të cileve kur u përmendet emri i Zotit të tyre u rënqethet trupi. Kur u lexohen ajetet kuranore u shtohet imani dhe ndaj Zotit të tyre janë të përkulur. Prandaj vëllezër, ne është një fatkeqësi tepër e madhe se ne i kushtojmë rëndësi vetëm asaj se a falemi ne e nuk i kushtojmë rëndësi pra mbrëmjes, koncentrimit
frikës gjatë namazit dhe sa ne jemi të kujdesshëm dhe namazit. Për ata jeti që unë lexova Allahu Gjeleshanu në drejtohet dhe në thot fe wejlu lil musallin, mjerë për ata që falen. Realisht Kurani duhet thote lumë ata, po pse thot Kurani mjerë ata të cilët ndaj namazit të tire nuk janë të kujdesshëm. Pra ndaj vlezër nuk mjafton që vetëm të themi se une isha në xhami dhe falen namaz, jo, por mjafton nëse ne edhe kur jemi në namaz e kemi gajle koncentrimin, e kemi gajle çdo pjesë, çdo imci të namazit se si ne e krijem. Se nëse ne vetëm ime dhe dalim pa mos menduar në atë që u falëm, në fakt ne nuk jemi falë. Për atë Allahu Gjeleshanu thot me një hadith kutsi, unë e thot namazin ndërmjet meje si Zot, edhe robit tim thot e kam darë në dy pjesë. Robit i takon ajo të cilën aj e fiton. Dhe vazhdon Allahu Gjeleshanu dhe thot, mund thot ta fitoj një të ditën. Shemull ka qeni koncentruar 50% në namaz, edhe fiton 50% të sevapeve, mund ta fitoj një të tretën, 33%, mund ta fitoj një të katërt, 25, 10%, po mund thot edhe mos kese asnjë sevap fare hiç, sikur nuk është falur. Prandaj vlezër, shumë është me rëndësi kjo, dhe shumë është domethënë se për muslimanin se sa ai është i koncentruar në namazin e tij. Prandaj në kohën e pejgamberit alayhis salam, pejgamberi ishte duke ndëtur në xhami dhe hini një person u fal dhe pejgamberi alayhis salam i tha, "Kthehu falu se nuk je fal." Ai u fal prap. Pejgamberi alayhis salam i tha prap, "Tha kthehu falu se nuk je fal." Dhe ai tha, "Më mëso tha se nuk di." Atëherë pejgamberi alayhis salatu vesselam i tha, kur ta marri shtat tekbirin fillestar, Allahu Ekber, duhet ta kesh parasysh se Allahu me njëherë e lëshon shikimin ka ti, dhe deri sa ti je i koncentruar namaz, Allahu të shikon. Në moment kur ti fillon, djathtas, majtas, nalt, poshtë, fillon të dekoncentrohesh, Allahu largohet nga namaz jot, që të thot që ti, më mbasandej, kod vazhdon të falesh, pse? Se asos pune e namazit tënd. Dhe çka thot pejgamberi alayhis salatu vesselam, ai i cili kur falën namaz, shikon thot djathtas dhe majtas, Allahu i bën pyetje, o robi im, mos ke gjetë ndonjë zot tjetër më të mirë se sa unë, dhe për atë shikon djathtas dhe majtas, si ka mundësi vëllezër ne të mos jemi të kënaqur me Allahun, ta kemi prezent atij dhe ai neve na shikon, dhe si ka mundësi ne të kërkojmë ndonjë zot tjetër? Si ka mundësi ne që duke e ditur se Allahu na shikon neve, ne të shikojmë gjathtas, majtas, naltë dhe poshtë, ose të jemi të koncentruar dikundi tjetër. Nga vin kjo vlezër, kjo vin nga mos kuptimi i namazit, sepse kur muslimanët do të kuptojnë se të falish namaz, do të thot të bësh muhabet, të bisedojsh me Allahun Gjeleshanuhu, se ti në momentin kur je fillon të marrish tekbir, dhe deri kur jep selam, ti je në bisedë direkte, pa ndërmjetësues me Allahun Gjeleshanuhu. Dhe vazhdoj pejgamberi alayhis salatu vesselam dhe i tha, do ta lexosh atë që e din më mirë dhe atë që e din më të lehtën, por do të jesh i koncentruar. Ki namazi që ne e falim në taravih, vëllezër, ki nuk ka namaz. Ne mund t'ja bëjmë qif, i qëte hajtë dhe të bona krejtë si fatkeci në shumica të xhamive, edhe do të themi se fali namaz, jo, nuk është ai namaz, se vetë fjala teravih do thot pushojsh, pra të falesh me dëshirë dhe me vullnet, se je në muajin e Ramazanit, të fitosh ma shumë sevape, e jo shembull të ngarkohesh me gjinahe. Në realisht, me shpejtësinë që e bëjmë namaz, ne ngarkohemi me gjinahe, pse? Sepse luaj me namazin, a të luajsh me namazin, do thot të luajsh me urdhërin e Allahu Gjeleshanuhu. Shkoni pjetë një sa të doni, shkoni në internet, lexoni, një njeri ose një hosh nëse ka, thote që namazi mund të fale shpejt. Po ne e falim, është diçka tjetër, a regulli islamit nuk është e kështu, po regulli është të falesh me kënaqësi. Hadithi që unë e lexova pejgamberi alayhis salam thot, wa kurratu aini fi salati, thot kënaqësia ime më e madhja është kur unë fali namaz. Prandaj vlezër, pyetjen që duhet t'ja parashtrojmë vetes, kur ne në seshdën e fundit nuk kemi dashur të ngrihemi prej seshdës, pse?
se duke qenë të vetëdijshëm se ne në sejdë jemi më afër Zotit dhe në namaz ne bisedojmë Zotin, kur kemi dashje ne mos përfundoje sejdë një herë për gjithmonë, pra të kënaqemi duke ndajtur në sejdë. Ndoshta kundërta, ne ndjejmë barë, ne ndjejmë hizet. Pse vëllezër kjo ndodh? A i keni pyet ndonjëherë veten pse kur shkoj ben ruku edhe në sejdë ndejni hizje të madh? Sepse pejgamberi alayhiselam thot gjinahet, mëkatet, këqijat njeriu thot kur falën namaz i shkojnë në supe, në këto di krahët edhe në krije, i shkojnë i tubohen. Dhe thot ai sa më gjatë që rrin në ruku dhe ndjen thot lehtësim kur i thot shemu subhan rabbil azim, aq më shumë i falen gjinahet, sa më shumë do të ngrihet më një herë për ruku se i vjen gjatë, aq më shumë thot ai është i ngarkuar me gjinahet. Sa më shumë që i rrihet në sejdë edhe pushon thot trupin, aq më shumë thot i falen gjinahet. Sa më shpejt don të ngrihet prej sejdës, aq më shumë thot është i ngarkuar me gjinahet. Njerëzit tonë zonë behone, nga hip gjaki, së nëraj, së e vërtet. Me shkua gjithë ashtu ishtë mledhe groshka, 5 sahati mledhe të kokat e groshës për interes, o, hiqë nuk hipën gjaki, as i dhem krej, as temperatura. A një gjimë sekundi, shemë gjimës minute në mas, i duke gjatë. Jo, së shë e vërtet ati. E vërtet është fjale për nga merit alayhiselam. Se ti në mas, në kokë, lot gjinahet, Allahu, kjo mirësia Allahut, ti qonë në krije edhe në supe, që ti trish ma gjatë, koncentrohesh edhe të të falen gjinahet. Pse? Se pejgamberi alayhiselatu vesselam thot ai që i falën 5 kohët të namazit dhe nuk thot i përsëritën gabimet, Allahu atij njeriu i ja ka fal gjinahet. Dhe vazhdoi pejgamberi alayhiselam duke i thonë lexo por mendo na atje lexon. Shembull nëse ti e lexon elhamdulillahin dhe në elhamdulillah nuk je i koncentruar. Në fakt elhamdulillah nuk është i pranuar ke Zoti. Elhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maliki, Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Jo, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Se Iyyaka i vjen ku se diellin adhuron. Ata i thonë Iyyaka na'budu, ti o Zot ta adhuroj dhe vetëm prej te ndihm kërkoj. Pastaj ne si surën e lexojsh ngadale ta kuptojsh ti ato. Jo shemull për edhe as edhe vit jo se ne marrë vesh çka bon. Pastaj çka tha pejgamberi al-Islam kur të shkosh në ruku, ta drejtosh ta shpinën. Edhe me këto di duart pra sa më shumë ti shtipish ato gjunjë, pse? Që shpina duhet të jesë e drejtuar. Dhe kur të falni tha namaz pejgamberi alayhiselam, mos e bëni tha shpinën sikur ajo shpina e deves, o, ti nuk i shtrëngon ato gjunjë, ajo shpina bëhet rumbullakët, jo e drejtë. Edhe tha qetësonja trupin, se qetësimi i trupit vëllezër në çdo pjesë të namazit është e vajib, ta dilul erkan, qetësoje trupin. Dhe thuaj subhane rabbiel adhim, subhane rabbiel adhim, subhane rabbiel adhim. Shumica e xhamatit ankohen shumë gjatë. Le të urdhnoje njëri pi xhamatit ta thotë më shpejt. Amo ta theksoje subhane rabbiel adhim, se bëja është e shtrënguar, rabb e ka qëllimin Zoti dhe tre herë dhe thua shu. Pejgamberi alayhiselam thot ai i cili kur ngrihet prej rukush, semull, semi Allahu limen hamide dhe nuk e drejton trupin e tij, Allahu thot atë namaz do të amare ditë në gjukimit, do të aboje do thot flet, do t'ja grise edhe do t'ja hudhe kafitira. Pra pushimi i trupit pas ruku dhe të thuash në këmp, Rabbena lekelham, është e pa tjetër. A mund ti hish nuk e drejton trupin edhe dhe qkon në sejde, namazi jot nuk është i pranuar të Allahu Gjeleshanu. Këto vlezër janë regula, nuk janë fjalë të mija, janë fjalë Zotit edhe të pejgamberit e islam. Dhe kur shkon i thot në sejde, të koncentrohon i thot dhe subhane rabbiel a'la, treher, subhane rabbiel a'la, jo a'la, po a'la, se, sepse faraoni tha ene rabbu kumul a'la, une jam tha Zoti ma i mathë, a ne në sejde e dëshmoj të kundrëtën, jo, ma i mathë është Allahu Gjeleshanu, dhe treher e thua me koncentrim, e thua me dëshirë, e thua me entuziazëm se unë rri në sejdë dhe Allahu mu me i ka falë gjinahet, me i ka falë mëkatet. Dhe tha pejgamberi alayhiselam, kur të ngritesh prej rukus, ta pushosh trupin, kur të ngritesh prej sejdës, dhe thua, rabbi gfirli, rabbi gfirli, e pushon trupin dhe prap shkon mbasandej në sejdën e ditë. Dhe kjo është shembull një formë që pejgamberi alayhiselam e ka mësuar atë njeriu, po na ka mësuar edhe neve. Dhe shumë kujdes duhet kemi. Thot pejgamberi alayhiselam, ai i cili falet pas imamit dhe koka e tij shkon në sejdë para imamit,
koka e ti, kria, në ditë në gjukimi do shëndrohet në krye, gomari, magari. Pse? Sepse ai ka qenë i pavëmendshëm dhe i pakujdesshëm dhe namazit. Pse? Sepse ta ndjekësh imamin e ke obligim. Tek biri para imamit, namazi nuk pranohet. Koka të shkoje në seshde para imamit, ai namaz nuk pranohet. Çka ka i thonë shokët e pejgamberit alayhis salam shkurtimisht? Një prej tyre thot u fala dhe duke u falë thot në kopshtin tim, fillova thot ta shikoj një zok. Dhe për shkak se u dekoncentrova thot e dhash thot të gjithë atë kopshtin tim sadaka, që Allahu të mi falë gabimet. Çka thot Ebu Hurajra? Mund thot njeriu të falë thot 60-70 vjet, asnjë namaz mos e kesë të pranuar te Allahu xhaleshanu. Ibn shembull Azreti Omeri thot mund të falet njeriu me vite, mund thot njeriu të vdesi musliman, a mos e kese të pranuar asnjë namaz të Allahu Gjeleshanu. Thot Muhammed El Gazali, thot, ju mendoni se kur shkoni në sesh dhe thot, Allahu u a ka falë gabimet. A thot, nëse i marri shtot ato gjinahet e seshdes, shemë te kur shkon në seshde, shkon mendja kë puna, shkon mendja kë dhjune kë biznisi, shkon mendja kë shpeja, faktikisht nuk e din e vetë se sa herë ke thonë Subhanë Rabbil Ala. Nëse shpërndahen, thot, gjinahet asaj seshdes, thot i tërë populli ku jeton ai njeri do të shkatrohet. Pse? Se seshdja është momenti kur ti duhet të jesh në maksimum i koncentruar në atë që e thue me zemër edhe me mendje duke analizu, sepse shejtani e refuzoi seshden dhe shejtani mundohet të dekoncentroj, ati bën luftë të ashpër me shejtanin dhe je i koncentruar për para Allahut Gjeleshanuhu. Prandaj kur e kanë pyetur një shok i pejgamberit alayhis salam dhe e përfundojmë, si koncentrohesh ti në namaz? Ai tha, kur fali namaz para tha e kom qaben. Allahun e shoh sa ai më shikon, në anën e gjatë i kom xhenetin, në anën e majt xhehenemin dhe nën këmp e kam urën e siratit. Dhe në çdo dekoncentrim mendoj se bie në urën e siratit. Prandaj jam në maksimum i koncentruar në çdo sekond, edhe mendoj se para meja është Azraili, meleku i vdekjes, i cili në çdo moment thot, a je gati se kam ardhur të ta marr shpirtin. Prandaj thot pejgamberi el Islam, faluni sikur ai të jetë namazi juaj i fundit që u falet ju. Inshallah vëllezër, to ishin disa nga fjalët të cilët kanë ndikuar në shpirtrat edhe në zemrat tona. Prandaj mos u lodhni. Nëse nuk ka koncentrim në namaz, nuk ka namaz të pranuar te Allahu xhaleshanuhu edhe pik. Të janë fjalë pejgamberit, fjalë dietarëve, sa më shpejt ne ta kuptojmë. Koncentrimi namaz, aq më mirë është për ne. Pse? Se vazhdojmë të ndryshojmë edhe vazhdojmë namazet të jenë të pranuara. Sa më shumë ne vazhdojmë të tallemi, të luajmë, ta shpejtojmë namazin, të jemi të dekoncentruar namaz, rezultati është barabar me zero dhe nesër para Zotit mos habitemi. Inshallah Allahu xhaleshanuhu na ulëzon që të falim namaz si duhet. Inshallah Allahu xhaleshanuhu na bën prej atyre të cilët jemi të koncentruar dhe kemi frikë dhe respekt ndaj namazit ton, jemi në maksimum të koncentruar. Inshallah Allahu xhaleshanuhu na i falën gabimet. Inshallah Allahu xhaleshanuhu i pranon këtë ditë të agjërimit, na jep forcë dhe kuvet që ta shtojmë ibadetin, ta shtojmë dhikrin. Dhe inshallah Allahu xhaleshanuhu fundin e muajit të shenjtë të Ramazanit, të gjithëve na shpërblen me xhenetul firdaus. Ibadallah, e kulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.